Protect Me, organizata dhe streza e kafshëve prej vitesh kujdesen për qentë dhe macet e ndacak në qytetin e Vlorës. Aktiviteti kësaj organizate vepron në mënyrë të pavarur, ndërsa në fokus ka mbrojtjen e të drejtave të kafshëve. Liliana Breshani, themeluese e kësaj organizate në Vlorë, si dhe administratore e strezës, e ftuar në emisionin e mëngjesit në televizionin Real, Euro Clock, ka folur për dinamikën e problemeve që paraqet qyteti Vlorës, në menaxhimin e situatës së kafshëve endacak, jo vetëm institucionalisht, por edhe në aspektin human. Ne jemi përpjekur dhe kemi arritur të sensibilizojmë opinionin, qytetarët dhe vetë humanët të shohin këtë kategori në një këndvështrim tjetër, jo si një send pavlerë, po duke trajtuar që edhe kafshët janë krijesa me shpirt, janë krijesa që kanë të drejtat e tyre, do të bashkjetojnë me ne, sepse jemi ne ata që kemi marrë nga bota e egër. Dhe normalisht ata do të bashkjetojnë me ne me të gjitha kushtet dhe të drejtat e tyre dhe duke ju përshtatur edhe jetesës tonë. Ne shohim shumë kafshë ndacake. Ato janë për shkak të mungesës së një ligji që tek ne mungon, është në parlament akoma i pamiratuar. Kafshët kanë të drejtat e tyre, dhe pse janë në rrugë? Janë në rrugë për fajin tonë, sepse ne i kemi marrë, i kemi mbajtë sa kemi dashë në shpinë tonë, për interesin tonë dhe i kemi nxjerrë në rrugë. Ati ato janë shumuar në mënyrë të pakontrolluar, janë të pavaksinuar dhe dashur pa dashur, bëhen dotës të mjedisit dhe burim të infeksioneve dhe të smundjeve për popullatën, në qoftë se ata i mbajnë pa kontroll. Për 3 ditë me radhë, në datat 17, 18 dhe 19 prill, do të zhvillohet edhe një projekt pilot i asistuar nga 14 mjek amerikan për vaksinimin si dhe sterilizimin e qenve dhe maceve pranë kësaj qendre. Breshani tërheq vëmendjen për bashkëpunim të institucioneve, por edhe për vullnetarizëm nga qytetarët. Datën 17, 18 dhe 19, në strehën Protect Me, do të zhvillohet një projekt pilot për 14 mjekve amerikan për sterilizimin dhe trajtimin me vaksinim të më shumë se 200 qenve dhe maceve të rrugës dhe me pronar. Duaj që në këtë projekt të përfshihen të gjitha institucionet, të ketë shumë vullnetarizëm, të ketë një interes shumë të madh nga qytetarët, sepse siç e dim, qent janë shndruar në problem për qytetin, dhe duam që situata të jetë në kontrol. Një database për të gjitha kafshët me pronar është një ndër projektet e ideuara dhe propozuara prej më së 2 vitesh nga organizata Protect Me, e që pritet të jetëzohet në bashkëpunim me drejtorinë e veterinarisë pranë Bashkisë së Vlorës. Bashkë me departamentin e veterinarisë në bashki, kemi prej 2-3 vjetësh që i pasi projektit dhe ato tashti kam filluar që ta formulojnë dhe ta aplikojnë për të regjistruar të gjithë qenë me pronar. Është një ide shumë e mirë e rëndësishme për të bërë database-in e kafshëve me pronar. Dhe çdo farmaci ose ta quajmë çdo klinikë veterinare, të cilët kanë klinikë të tyre duhet ta kenë këtë database. Por duhet ta ketë patjetër të ndërtohet një strukturë, të ndërtohet struktura e saj. Nëse që të evidentohen dhe kjo duhet të jetë një strukturë shtetërore dhe më vjen mirë që ky departament po e realizon. Ndërkohë, organizata po ndërton database-in e saj për të evidentuar dhe për të regjistruar të gjithë qendë e ndacak. Sot për sot në vendin ton shihet gati e pamundur krijimi i qendrave të strehimit të kafshëve në status rruge, kjo e kushtëzuar nga niveli ekonomik. Të paturit e qendrave strehimore konsiderohet ende një luks, pasi këto kategori kafshësh ka nevoja të shumta për përkujdesje, çka shihet si e pamundur financiarisht për një shtet si Shqipëria. Projekti pilot që parashikon fushatën e sterilizimit dhe vaksinimit të kafshëve ndacak në datat 17, 18 dhe 19 prill, kërkon sensibilizim për vullnetarizëm nga qytetarët, ndërsa për këdo të interesuar është edhe mundësia kontaktit në përmjet numrit të telefonit të lënë në dispozicion nga organizata Protect Me, 069 62 90 439.